Për një muaj, ministri do të mund të paraqesin projektet për të financuar më pas nga Bashkimi Evropian, por për të fituar parat duhet plotësuar disa kritere. Ato i paraqiti para zyrtarve qeveritar Luigi Brusa, shef i zyrës së bashkëpunimit në zyrën e BE-s. Lista e projekteve do të jetë në përputhje me strategjinë për Kosovën. Në strategjinë e rishikuar është shtuar një sektor mjedisi. Ka edhe dy kapituj të mëdha për përkraje si demokracia dhe sundimi i ligjit. Një tjetër përkraje ka të bëjë me konkurrencën dhe zhvillimin. Rëndësishme është që ta bëjmë përkrajen tonë efektive dhe efikase që të dalim me ide të matura. E ministre e integrimeve evropiane Durata Hoxha, në cilësinë e koordinatorës kombëtare të IPAS, u bëri thirrje kolegëve të saj nga digastere tjera qeveritare për bashkëpunim rreth paraqitjes së ideve. Së bashku të nisim një dialog ndërmjet institucioneve të BE-s dhe të Kosovës rreth ideve më të mira për mbështetje, gjithmonë duke u bazuar në një pronësi më të madhe. Ti përcaktojmë prioritetet se cilat janë ato prioritetet që do të na ndihmojnë neve të avancojmë rrugën tonë të procesit integrimit evropian. Sipas Brusa, strategjia e rishikuar do të miratohet nga komiteti i IPAS dhe në prill të vitit 2020 do t'i kenë për Kosovën rreth 60 milion euro.